Shpjegon shumë qartë se çfarë ka ndodhur. Do doja fillimisht një koment shkurtër nga të ftuarit, imam, për ta nisur me ju. Është fakt ngjarje tronditëse kur ishte në këtë formë. Çfarë u bëri përshtypje kur pat videon? Në radhë parë, gjëja që më bën shumë përshtypje, patjetër është dhuna ndaj gruas, më thënë brenda familjes, një fenomen me cilin ne hasemi shpejt për fatin e keq. Në radhë të dytë, pastaj bëhet fjalë për disa raste tipike të rrugës së shkurtër që ndjekin ndonjëherë njerëzit nisur nga instiktet e tyre, apo ndonjëherë edhe nga dëshira për të shpëtuar nga disa faje që ata mund të kenë kryer, duke e shkarkuar përgjegjësinë e tyre në gjëra mistike të padukshme. Edhe që gjenë zgjidhje, për shembull, në këtë formë, duke thirrur një sheh, një hoxh, një person që mbase nuk e di, domethënë në rastin specifik, çfarë mund të ketë premtuar, nga çfarë ka dashur që ta shëroj, domethënë, po. Kështu që është një rast që të paktën me të dëgjuar njerëzit shkojnë shpesh ndonjëherë deri tek ekranet edhe na nxjerrin dhe na shpalosin me këtë lloj problematike që gjendet në shumicën e rasteve e fshehur në shoqërinë tonë. Avokate, shikoni si fenomen të përhapur? Tani, shiko, dhuna ndaj grave është bërë një fenomen. Është tashmë ky është një fenomen që është në rritje në Shqipëri dhe është i pranuar edhe nga institucionet, nga sociologët, nga psikologët dhe të gjithë. Nga policia e shtetit, nëse do të shikojmë edhe urdhët e mbrojtjes që ka në gjykata sot, pra është një fenomen në rritje, por dhuna në përgjithësi, sepse ka dhuna ndahet në disa faza, ka dhunë fizike, ka dhunë psikologjike e tjera. Por dhuna, unë po flas gjithmonë te dhuna fizike, që është një fenomen në rritje, natyrisht që për shumë problematika që ka sot familja dhe shoqëria shqiptare, që ne do t'i trajtojmë gjatë emisionit, por është në rritje dhe është shumë e frikshme dhe të dhënat, statistikat tregojnë që një rritje të madhe të gjithë kësaj periudës fundit, të paktën këtu një viti të fundit. Zonja Antela Binjaku na është bashkuar në Skype, sociologe. Zonja Binjaku, faleminderit që jeni në përballje. Faleminderit ju për ftesën. Zonja Binjaku, si kultivohen apo amplifikohen fenomene të tilla? Në sa raste ju keni dieni si ky i ngjashme? Ju them të drejtën, në rast si ky nuk kisha dëgjuar ndonjëherë. Por që ne sinqert nuk e mendoja që mund shkonin deri në këto nivele. Por sa i takon dhunës ndaj gjinisë tonë, edhe vetë kolegët në studio e pranuan, ajo tani më nuk është një gjë e rrallë përkundrazi. Përfshin zona gra nga zona të ndryshme të Shqipërisë, që ushtrojnë aktivitete nga më të ndryshmet, brenda dhe jashtë familjes, që janë të moshave të ndryshme, të formimeve shkollore dhe të edukuara në mënyra të ndryshme, dhe të gjitha nuk i kanë shpëtuar pothuajse ushtrimit të dhunës, qoftë asaj mendore, fizike, ekonomike, seksuale, pse jo. Dhe pastaj gjenden mënyra të tilla për ta justifikuar dhunën. Edhe një element i shtoi kësaj tabloje, një element që nuk e kishim folur ndonjëherë dhe që lidhet pikërisht me ushtrimin e disa praktikave që nuk e kursejnë edhe fizikun e gruas. Imam, a është magjia një praktike besueshme për fen? Magjia është një praktikë besueshme për fen, por kjo nuk do të thotë që çfarëdo lloj gjëje që mund të ketë njeriu duke parë në aspektin e jashtëm me shenja apo efektet e ngjashme, kjo është magji. Pra, është pak prirje e njerëzve për të shkuar deri në këtë pikë që në shqetësimin e parë që ka, ose është një magji, sepse ka një dikë që ka një inat me të dhe patjetër do t'i bënte një magji, apo ose është një syri i keq, apo pra, këto janë zgjidhjet e shkurtra që njerëzit kërkojnë. Dhe me njëherë e ngarkojnë çështjen tek magjia dhe kërkojnë një zgjidhje se si të zgjidhet magjia X apo Y gjë. Ky si fenomen është shumë i përhapur në shoqëri, por kjo s'ka të bëjë me fen në përgjithësi. Pra nuk ka të bëjë me faktin që shkon apo jo tek një shehë. Po individ si ai që pam kujtim Popaj nga Kosova që thotë se është shehler i certifikuar. A kanë lidhje me institucionin fetar? Me institucionin Komunitetin Musliman të Shqipërisë jo. Edhe Komuniteti Musliman i Shqipërisë nuk ka njerëz të tillë që bëjnë praktika në këtë formë. Çfarë lloj praktike e ngjashme që mund të ndodh janë
të themi, aktivitete private që mund t'i bëjnë njerëzit. Në aspektin fetar, për zgjidhje të problematikave të njerëzve, qoftë psikologjike, shpirtërore, është praktika e lutjes në fe. Në çdo fe është kjo. Pra, në momentin që njerëzit nga aspekti i shkaqeve i themine, pra fizikisht, i ka shteruar që të gjitha mundësit, ka shkuar tek mjeku për një shqetësim që ka, për shembull. Dhe ai ka dhënë mjekimin e duhur. Dhe i ka thënë që ky është maksimumi që ne do të bëjmë, më pas besimtari i drejtohet edhe Zotit, sepse është një besimtar i beson Zotit. Një praktik pak e ndryshme, pra shehlerët si veprojnë, sepse ata pretendojnë që janë musliman sunit dhe që falen, po njësoj si muslimanët. Pra çështja e të falurit që janë suni apo jo. Dhe praktika që ata bëjnë nuk kanë lidhje me njëra tjetrën, janë dy aktivitete të ndryshme. Mund të jenë sunni, mund të jenë musliman, mund të jenë edhe të besimeve të tjera të cilët praktikojnë gjëra të ngjashme, pra nuk janë vetëm tek shehlerët. Un po them versionin tradicional që është i bazuar në diturinë e pastër fetare. Pa hyrë te këto sunni apo në një zgjati tjetër. Kemi komunitetin musliman Shqipërisë. Institucioni përfaqësues fetar, i cili është zëri zyrtar për çështjet fetare islame në Shqipëri. Ky institucion transmeton fen tradicionale nga burimet bazike dhe të pastëra. Tek ato praktika, gjëra të tilla me mjete të ndryshme, për shembull për duar, siç është ky rast me një kaçovit në dorë, se kuptova unë që është situatë skandaloze sipas meje. Këto janë praktika të që nuk gjenden, që nuk ekzistojnë. Janë abuzive. Janë patjetër që janë abuzive. Janë rrezikonisht shumë abuzive sepse janë edhe të pavërtetueshme, janë të paverifikueshme. Pra si do të verifikoj kjo zonjë që po shëron me këtë praktikë apo jo? Megjithatë, me sa kuptova në rastin që kemi ne, zonja nuk ka shkuar as me dëshirën e saj, është shkuar nga bashkëshorti, pra thelbi i problematikës është diku tjetër, edhe ka shpërthyer në një farë mënyre në një rast të dytë. Janë dy problematika të ndara, besoj, në njëra tjetër. Në rastin e dhunës, po. Shiko, unë do të ndërrija pak. Komunitetet fetare në Shqipëri, natyrisht, do të pranojmë që kanë dhe problematikat e veta brenda tyre. Sepse ka një komunitet më radikal, ka një tjetër që është në linjën zyrtare që është edhe komuniteti. Tani, ne jetojmë dhe e dim si është realiteti. Në qoftë se do t'i fshijmë, e t'i fshijemi. Problemi është që kjo është një mënyrë e përhapur në Shqipëri, që mënyrat e disa imamve që bëjnë këtë tilla si thonë, veprime ku marrin për sipër që të me anë të nuskave, akull që ju thonë, mënyrat e tyre, për mendimin tim, ekstra fetare, që të shërojnë njerëzit nga një depresion, nga një sëmundje caktuar e tjera e tjera. Si që është edhe rasti konkret që ai ka shkuar në Kosovë, por nuk është vetëm kjo, por është edhe rastet tjera që ne kemi parë në mante emisioneve investigative, të cilët kanë qenë akoma, kanë kaluar akoma më në ekstrem, ku kanë pranuar edhe, kanë kërkuar edhe shërbime seksuale e tjera, mos t'i futemi. Kështu që unë do kërkoja pak nga komuniteti musliman që kur shkojnë dhe aty falen ose kur shkojnë bëjnë ligjëratat e tyre në xhami, duhet patjetër që edhe opinionin, pra të gjithë komunitetin e tyre ta informojnë. Pra lidhur me që shiko, ka dhe këto gjëra, ashtu siç ndodh, o shiko, jo pak herë edhe kisha, po të flasi papa e tjetër ka kërkuar falje për prifterin të cilët kanë bërë veprime që bjenë kundërshtim me ligjet e kishës e tjera. Pra, nuk është ndonjë gjë, ashtu që ju të gjithë bashkë që jeni të iluminuar dhe jeni tamam në atë rrugën e Zotit të cilën janë të përcaktuara, që të thoni dhe qytetarve kujdoj që shiko, ka dhe nga këta njerëz, të cilët ne distancohemi, po që marrni përsipër këto gjëra që në fakt nuk janë të lishme në pikë pamjafetare. Sepse njerëzit këtu do të pranojmë, banojnë në zona rurale, ka njerëz të çmendur që mendojnë që ajo nuska tek ai hoxha atje, unë i di, prandaj po ju apo i them këto në publik, që shiko, do shko se ka i hoxha atje në Mamurras apo në atë ku ta zëun emrin, që ka bën heq të heq ty këto gjëra. Kështu që nëse ju nuk do flisni si komunitet si të iluminuar që jeni përsa i përket kësaj, atëre njerëzit do shkojnë, do vazhdojnë të shkojnë atje të kërkojnë shërimin e tyre shpirtëror të këta njerëz të cilët nuk kanë lidhje fare me fen. Kjo është ajo që unë e thashë në si shqetësim më,
të, sepse ka, e flasë në shqetësimi që ka. Nëse unë duhet të pranojmë realitetin, që se nuk pranojmë realitetin, nuk zgjidhim dot problemin, se nuk ta ka... Nuk ta ka borxh dikush që martohet, shiko, unë jam njeri që besoj, nuk është se nuk besoj, dhe agjeroj, madje, nuk shkoj, nuk i bëj ato fetare, peser, sa, pra, si që janë ato, por jam i që besoj, me atë, atë time, modestin time, por, unë nuk mund ta pranoj, unë e pranoj dhe tjetrin kundër, e pranoj e mendimin kundër, e pranoj dhe atë ateistin, se fundja ne jetojmë një botë, jemi njerëz të qytetruar dhe do t'i pranojmë edhe mendimet, por nuk mund ta pranoj dot që ai prifti edhe ai hoxha, qoftë ky katolik, a ortodoks, ose sunit, ose shit, të bëjve primet të cilat, cënojnë interesat e njerëzve, ose cënojnë, dhunojnë qytetarët. Kjo është ajo për cilën ne sot jemi, diskutojmë këtu, por duhet jetë një debat shumë i gjerë. Po. Po. Unë jam plotësisht dakord, dhe më thënë edhe kur e nisa vetë, për këtë gjë nuk bëra diferencime mes sunni, shi, apo diçka tjetër. Në këtë aspekt, vetëm personalisht brenda disa viteve është hera e dytë që jam thirrur në studio për një problematikë të ngjashme. Ka ndodhur edhe përpara që është bërë publike në emisione të tjera. Pra, që kam qenë unë personalisht e di plotë raste që hoxhallarët tan, ata të përgatiturit, të cilët njohin versionin tradicional, kur them tradicional, tradicional ndër shekujt të fesë islame. Pra, ajo që është nga burimet themelore të fesë sonë, besimit ton, të cilët të shqetësim e shprejnë her pas here. Pra që njerëzit, kushdo qofshin ata, të mos shkojnë në rastet të tila që thot shëron x hoxh, shëron y hoxh. Rruga që ndjek nga besimtari më i thjesht, deri tek besimtari më i devotshëm, është mjekësia. Për çfarë do lloj problematike që ka, nëse është për tek psikologu, atëherë, dhe ratë parë, myslimani, besimtari, do shkojt e psikologu. Ne flasim për një rast që është bërë publik, po mund këtë edhe shumë të tjera. Shumë të tjera. Ka unë, ka ndaj e hapasitem, që ka shumë tjera. Pra, edhe unë këtë e... Nuk duhet ndoshtë atë mante një qëndrim pak më të fort, le themi, për të sensibilizuar publikun që këto loj këta lloj sheklerësh apo këta lloj individësh nuk janë të besueshëm dhe nuk praktikojnë fen islame dhe nuk e ofrojnë atë që ju kërkoni. Pra unë po e ritheksoj, domethënë këtë. Institucioni ka dalë disa herë me deklaratën të gjashme dhe këtë e ka shprehur. Qoftë me hoxhallarët që kanë qenë të ftuar nëpër studio, po qoftë brenda institucioneve të veta. Ta zëm komuniteti mysliman i Shqipërisë ka në radhë parë xhamit. Nëpër xhamit tonë. Pra e keni si shqetësim të ditur dhe po e... Absolutisht që e kemi si shqetësim, ne e kemi në përditshmëri këtë, sepse vetëm në xhamin e Thembeut, ku unë ushtroj veprimtarinë time, ka minimalisht ndoshta 5 deri në 10 persona të ndryshëm në ditë që vinë për gjërat të ngjashme. Do në të tregoj një rast për shumë specifik, më erdhi një nën, me një kyç në dorë, edhe më tha, ka kaq vite vajza ime nuk po martohet dot. Bën lidhje me gjën bashkëshort, pastaj prishet, ka vite të tëra. Të lutëm, tha, ama haptik të qelsin e këti kyqi, pra ajo beson të që nëse hoxha i xhamisë të Thembeut do të hapte qelsin e këti kyqi, asaj do t'i hape fati. Dhe unë kam qëndruar 15-20 minuta në këmë duke e shpeguar që unë këtë nuk do t'a bëj, sepse ti do të orientohesh gabimisht, dhe jo pas 20 minuta dhe mua më tha, ti largo se ti nuk qënë ke hoxhë. Zemrua jashtë zakonisht shumë. Pra, ka që fort është besimit e kjo gjë? Pra, ka që fort është besimit e kjo gjë. Njerëzit kërkojnë, për mua kjo është, njerëzit kërkojnë rrugët e shkurtra, rrugët të cilat nuk i shohin asë me sy, por në një trajt mistike ata mendojnë që kjo i zgjidhë. Ndërkohë që feja, besimi ynë, është sa mistika ashtu edhe racional, në gjdo fush të veprimtarisë fetare, në gjdo fush, në radhë të parë të mjekësia. E të pësëm dhe pak Zonjë Binjaku, Zonjë Binjaku, qëfar e nxitë shoqërinë drejt bestytnive, apo sjelljeve të tila, shpesh spekulative? Mendoj që bestytnit kanë jetuar mes nesh, jetojnë akoma, do t'jetojnë sa t'jemi dhe ne, sepse njerëzit për herët ndjej nevojën për të mbështetur tek një arsyetim i paarsyeshëm në fakt, siç është besytnia, por ata aty gjejnë në shpjegim edhe përgjigje përmjaft nga pikpyetjet e tyre në jetë, përmjaft nga vështirësitë, dhe ne vetë jemi të vetëdijshëm që jeta ka plot të tilla, pra vështirësitë pa numërta dhe përballë të
tyre shpesher njerëzit ndjehen te të dobët dhe shikojnë tek besëpnia ndoshta një vend ku të mbështeten edhe të japin shpjegim këtyre pasigurive që i shoqërojnë. Sigurisht, sa më të edukuar të jenë njerëzit, sa më lartë të jenë gjitur në shkallaren e arsimimit, sa më lartë ata të jenë të ndërgjegjësuar mbi kapacitetet që kanë vetë, ku duhet të mbështeten, tek sa më shumë të informohen për zgjidhjet se ku janë ato të duhurat edhe që të çojnë përpara, aq më të ulta do të jenë besëtnit, edhe pse unë tani duke ju dëgjuar, po mendoja një shprehje të Goethes, i cili thoshte besimi është ajo pema ku ne mbështjellim krahat në rast stuhie. Kështu që njerëzit gjithmonë do të jenë të përballur me vështirësi dhe me stuhi të këtilla të panumërta që i ka jeta dhe shumë prej tyre do të shkojnë drejt tyre besëtnive. Çështja është që ne duhet punojmë shumë në mënyrë që shoqërisë t'i japim ato orientime të duhura dhe që të mos i çojnë në skena të tilla, në sjellje të tilla, të mos shkojnë më tej praktika të këtilla, sepse ndonjëherë mësojmë, por shumë herë edhe nuk mësojmë mbi praktika që mund të janë vërtet të rrezikshme, sigurisht shpeshherë duken qesharake dhe janë të tilla në përgjithësi, sepse besëtnit ne i kemi dëgjuar ja nga më të ndryshme. Dhe nga më të çuditshmet në fakt. Avokat, ligjërisht, këta individ konsiderohen mashtrues, duke qenë se marrin edhe para për këto shërbime që kryejnë, që ofrojnë. Para një që duhet parë gjendja fizike e zonjës, nëse ajo ka fraktura të rënda, të cilat rrezikohet jeta, ata do mbajnë, do jenë nën përgjegjësi penale për vepra penale plagosjes me dashje. Mund të jetë edhe vrasje me dashje, sepse nëse është goditur me kaçavid dhe disa herë dhe ka dëmtime thashë të rënda trupore që mund t'i rrezikojnë asaj jetën, ata do mbajnë përgjegjësi penale me akuza të rënda. Thashë, duke nisur nga plagosje rënd me dashje deri tek vrasje me dashje. Pra, nëse nuk ka akuzë tjetër për ata, nuk mund të justifikoj me faktin e magjisë, sepse kodin penal nuk i njef këto lojë mënyrash. Kodin penal di që nëse ka fraktura fizike, nda një personi, nuk ka rëndësi qëlimi për cilën ti e ke bërë atë frakturën, rëndësishme është që ati, ajo zonjë, është ka dëmtime të rënda fizike. Pra bëhet ekzaminimi fizik. Dhe në bazë të një akti të ekspertimit që do bërë nga mjeku ligjor, do të dali frakturat dhe sa janë dëmtimet e saj dhe sa rrezikohet jeta e saj. Pastaj do bëhet një kualifikim i veprës penale përfundimtare nga anë organit akuzës nga prokurori. Dhe nuk është akuzë e lehtë, është akuzë goxha e rëndë, sepse përmban vite dënimi goxha të rënda. Pra ndaj thash që si akuzë është gogjajrën. Nuk ka akuzë tjetër, përveç se si do të justifikoj dikush shkova për të bërë hequr magjin, ku njifet kjo, në qëfar kodi penal, në qëfar liqi ton procedural penal, apo kodi penal njifet, s'njifet. Shtu që përgjegjësia penale për ata do jetë shumë e rëndë. Do jetë dhe në bashkë, sepse do ketë edhe kushtet e bashkëpunimit, do ketë edhe kushtet që ka qenë jashtë vullnetit pra të saj e tjere tjere, pra do jetë një akuzë gogjajrën. Mam, si pas fest islame, këto raste, pra, në këto loj gjëndjes psikologjike, si duhet të trajtohen? Ju e shpjeguat pak shumë konkretisht me rastin e zonjës, po qëfar thot feja islame? Në rastin konkret, detajet, se në qëfar situate është zonja, në fakt, edhe ne, pak a shumë detajet nuk i dim, pra, jemi ende në hapat e para, po, absolutisht dakord në lidhje me të. Por, unë mund të them në vijet e përgjithshme procedurën që duhet ndjekë çdo kush në lidhje me këtë çështje. Një në radhë parë, për rastet të tilla, për të themi në thonjza hoxhallar, sepse edhe Sheh Leri, për shembull, që thuhet në këtë rast, është një titull fetar shpirtëror, nuk është një titull zyrtar as i institucionit tonë. Në këto lloj rastesh, pika referencës në çdo rreth në Shqipëri është myftiu përgjegjës i asaj zone. Dhe çdo kush, myftinia ka zyrën e saj, çdo kush mundet që të interesohet në rast se mendon që ka raste abuzive apo persona të cilët kanë një aktivitet të tillë dhe patjetër që çdo myfti i komunitetit musliman të Shqipërisë është referencë për këto lloj rastesh, nëse nuk ndodh ndonjë gjë shumë e veçantë.
Kur zbritet tek imamët, numri i imamëve patjetër është pak më i lartë në Shqipëri dhe në asnjë vend të botës askush nuk mund dal, asnjë institucion nuk mund dal garant për çfarë do lloj momenti apo çfarë do lloj aktiviteti që ai mund të ketë në jetën e tij private. Por çasa institucionale është e tillë që gjithë secili prej nesh edhe fetare, pra kur them institucionale e kam në aspektin e fesë islame, sepse procedurat tona janë të ndërtuara sipas kritereve dhe normave fetare. Feja islame është një fe e cila çdo veprim të njeriu, nga mëngjesi deri në mbrëmje, e ka të organizuar në bazë të disa kritereve dhe urdhëresave. Pra çdo vepër e një besimtari musliman hyn minimalisht në kategorinë lejohet, nuk lejohet, duke zbritur deri në shumë kategori të tjera më të detajuara. Pra në këtë aspekt në teorinë e jurisprudencës islamit, gjitha këto çështje janë të sqaruara dhe të organizuara. Pikat bazë të kësaj janë që një person, për çfarë ndodh shqetësimi që ka, qoftë fizik, qoftë psikologjik apo emocional, çfarë thot shkenca se kuaj duhet të shkoj, të pyes, të interesohet dhe të referohet në radhë të parë do të bëj atë. Shqiptarët, un kam një mik psikiatër, shumë të përgatitur dhe shpeshherë bisedojmë me të. Dhe më thotë që shqiptarët kanë frikë që të shkojnë tek psikologu, jo tek psikiatri, tek psikologu. Po sepse... e kanë më të lehtë që të shkojnë tek hoxha. Tek hoxha, sepse tek psikologu i duket sikur është i smur me një smundje që nuk do të gjej shërim. Kurse tek hoxha, hoxha do t'i bëj një lutje, do t'i bëj një dua dhe menjëherë do të shërohet. Rruga është e kundërta. Situata rruga është krejtësisht e kundërta. Vendet aktualisht, vendet më të zhvilluara nëpër botë, një nga fushat më të kërkuara kanë pikërisht psikologjinë. Sepse njerëzit kanë nevojë për mbështetje psikologjike në situata të ndryshme në jetën e tyre. Edhe jo më kaq traumatike sa është në shoqërinë shqiptare me 1001 problematika të cilat të gjitha ne i dimë ato. Por kjo s'do të thotë që njerëzit nuk do të luten, njerëzit nuk do të kërkojnë edhe mbështetjen emocionale fetarisht tek imami i një xhamie, tek hoxha i një xhamie, i cili mund ta orientojë edhe në lidhje me lutjet apo praktikat e tjera që personi mund të bëjë. Edhe vet, edhe me ndihmën e ti, por që pa tjetër nuk janë këto. Avokat, kishte diçka këtu? Jo, thash që do ta lidhja pikërisht me këtë rast. Ata ka, në më thënë, kjo që do hytë e ato vepra penale që është dhuna në familje, më thëra kanosja serioze, bashkjetusit, bashkjetuses e tjera e tjera, që thash që do kualifikohet si pas shkallës gjëndjes si do jetë fizike e zonjës. Por, problemi, thash që është akoma më i rëndë. Është më i rëndë sepse unë jam avokat dhe më ndeshem për ditë, çdo javë, çdo muaj me raste të dhunës në familje. Dhuna në familje tashmë edhe zotria që është imam në një xhamit më kryesore të Tiranës, ka shumë arsye dhe në shumë aspekte. Arsyet kryesore tashmë dihet që janë varfëria, që është kryesorja, edhe vinë edhe nga persona të cilët kanë një arsimim të ulët e tjera e tjera. Është detyrë jo kryesore paktën e imamëve që duhet që kur këta bëjnë ligjërimin e tyre në institucionet fetare, duhet patjetër te kjo pikë të qëndrojnë. Kur shqetësimi është kaq i madh, pra shqetësimi shumë i madh sepse duhet informuar, duhet të thënë që duhet të dhënë një mesazh i qartë ndaj gruas, ndaj familjes, të shenjë. Pra, duhet të fillojë të gjithë ky mesazh, pavarësisht se ne si shoqëri nuk jemi të ndjeshëm, që bie gjatë 3 ditë, nuk njihen. Pra, sepse do par ekzaminimi fizik i asaj që ka përjetuar dhunë në këtë rast i zonjës. Po mirë, për ta parandaluar, mund të ketë draftime të reja ligjore, propozime për t'i përfshirë, për t'i le të themi për t'i pasur në konsiderat në të ardhmen për parandalim të këtyre rasteve, se mund të ketë shumë individ të tillë. Shiko, këto zakonisht ndodhin në zonat, ndodhin më tepër në zonat rurale. Rurale, po. Jo çdo gjë, jo çdo detaj të jetës tonë mund ta parashikosh me ligj, mund ta ndalosh me ligj. Prandaj ne përgjithsisht njerëzit, njerëzimin, botën e ka rregulluar, e rregullon morali, pra e rregullon marrëdhëniet morali, sepse, si që them, ne nuk në ndalon kush që mund të dalësh nudo në rrugë, por është morali e që në mba, nuk në ndalon ligji, në ndalon morali.
Tani, morali vjen me anë të thash, ligjërimit në shkolla, në familje, tjera, tjera. Dhe kjo është që ndërtohet një morali caktuar. Tani, këtu për shembull ndodhin që burre grua marrin urdhër mbrojtje, por i thot gjyqtari, ti nuk do shkosh te dhoma tjetër të takosh bashkëshorte. Pra jetojnë pra, në një banes, marrin urdhër mbrojtje, ose ka patur urdhër mbrojtje, po ka shkuar e ka vrarë. Përsëri, nuk e ndalon dot ti me ligj dhunën. Sepse ligji është ai ligji. Por me edukim, ligji ti përcakton masën e dënimit, por ti me ligj nuk mund ta ndalosh, sepse unë do të dalin nga salla e gjyqit dhe ai do shkojë ta vrasi. Pra, nuk e ndalon dot me ligj. Problemi është që shoqëria jon, që nga psikologët e nderuar atje tjetër duhet të flasim gjithkohon që dhuna në familje, për dhunën në familje. Thash, edhe institucionet fetare, kudo në kisha, në xhami që të flitet. Që mos gjejmë mënyra pastaj mënyra që të japim për po pra, kupton, dhe mos harrojmë që ne vinim nga një shoqëri patriarkale. Po. Dhe Tirana brenda Unazës së vogël pasi është çik më ndryshe, po jashtë Unazës Tirana. Po, pikërisht për këtë doja ta pyesja sociologen, për gjeografinë e rasteve, pra ku i shohim të vërejtura më shumë të tilla ngjarje? Ngjarjet e ke fjalën për ushtrimin e magjisë? Po, po, apo të besimit tek këto lloj besytnish? Po, do i gjen sigurisht në zonat më të izoluara të vendit, ndoshta lulëzojnë më shumë. Por edhe në kryeqytet dhe në periferi të qyteteve të vogla tona dhe në qytetat tona të vogla. Atëra duhen trajtuar më me kujdes të shtuar nga pikpamja institucionale. Unë mendoj që detyra e institucioneve tona është ta ngrej këtë shoqëri nga status quo-ja ku është ta çojë në një status tjetër. Ta edukoj më shumë, ta mësoj më shumë, ti hap më shumë horizonte. Ta bëj të besoj më shumë tek institucionet sesa tek mitet. Dhe në qoftë se shoqëria arrin ta realizojë këtë përmes institucioneve që ka, e ka shpëtuar shoqëri nga mjaft marrëzira, sepse rastin në fjalë, por edhe shumë të tjera rastesh në vetvete janë disa marrëzira të cilat nuk ka forcë racionale që i shpjegon. Dhe janë pothuajse, domethënë, të lëna në aty për aty, veprojnë siç mendojnë vetë dhe mund të shkaktojnë edhe dëme. Mendoj që një mesazh i përcillet përmes këtij programi, por edhe përmes programeve tjera, këtyre njerëzve është që shiko, nëse shkon në këto skena, dënohesh. Kjo nuk është e lejushme, këtë ti nuk mund ta kryesh. Së dyti, ju jepet mesazhi të tjerëve dhe grave të tjera po ashtu, që në qovë se je e kërcënuar nga dhuna, ka një derë ku duhet të drejtohet. Dhe ajo është një derë institucioni. Së treti, mua më vjen keq të them të drejtën, edhe kur i shikoj njerëz jashtëzakonisht të formuar mirë, klerik, të artikuluar, cilët dalin edhe flasin se janë të detyruar do me thonë të flasin për disa njerës që nën petkun e klerit apo të fes, apo të besimit, bëjnë veprimet pa duhura, dhe të vjen keq që i shikon njerës kaq të formuar dhe të në punën e tyre të rregullt si duhet, dhe janë të detyruar të dalin dhe të flasin për të tjerë që bëjnë veprime si këto, por në përgjithësi kjo vjen sepse shkalla e përgjithshme, niveli kulturor i përgjithshëm i shoqërisë tonë është ky, që më shpejt depërton miti, më shpejt depërton marrëzia, sesa depërton profesionisti, ajo e duhura, skema institucionale. Dhe unë bje dakord që shpesher njerëzit e kanë shumë kollaj të shkojnë të një marrëzi, sesa të shkojnë të kërkojnë një shërbim të një individ i cili është shkolluar për atë gjë. Entela Binjaku, të falenderoj shumë, avokat, shumë shkurt një mesazh. Jo, unë kisha një mesazh, do të, se me qëse e hapëm këtë temë, do të kuptojmë, ka dhunë edhe gratë ndaj burrave, se mos do të kuptojmë këtë. Ajo është një dhunë, mirë, e kuptoj, po ka një dhunë tjetër psikologjike, akoma më të rëndë ndaj burrave, dhe ndoshta këto janë dhe ato marrëdhëniet që kalojnë pasaj burrat, kalojnë ekstremitete të kësaj natyre. Unë mesazhin e pikpamjes ligjore e jap, por nuk është mirë që të jap në pikpamje ligjore, që të them që ju nëse do dhunoni gratë apo do i kërcënoni, do shkoni në burg, sepse burgu nuk është asë dëshirueshëm për askënd. Unë jap këtë që nëse dy marrëdhëniet ndërmjet bashortëve nuk funksionojnë, është më mirë për të palët që të ndahen, të shkojnë në gjykatë dhe të ndahen dhe ta zgjidhin këtë histori. Sa të përfundojnë nëpër burgje, sa të përfundojnë në gjëra të tjera. Kjo është ajo që unë jap mesazh.
Mirë, ju falenderoj shumë për pranin tuaj në studio, Imam Karaj faleminderit, avokat faleminderit, Entela Binjaku faleminderit, kemi mbritur në fund të emisionit për balje sot, ju le takim ditën e hënë me të tjera tema, me të tjera diskutime, të tjera çështje.